sa po e përdorin qytetarët platformën e Kosova dhe sa po përfitojnë prej shërbimeve të saj, sidomos këtë të fundit për subvencionimin e rrymës elektrike, shkojmë e pyesim qytetarët se çfarë mendimi kanë për këtë çështje. A ke përdorë njëherë këtë platformën e Kosova që po e përdorë qeveria për nëmë për qytetarët? Jo, se kom përdorë. A ke apliku njëherë për një subvencionim? Kom apliku e shumë kanë dhanë se s'kom njëf shumë une. Për qëta, por me marë diçka duhet me pas njërë se njëf shumë tut, mi pas për me marë disë që janë diçka. Për qëta rësë vje. Këto dhe në me përdorë këtë platformë? Po, këna përdorë, këna konkurue, po s'na kanë dhanë. Jo. Këto shërbimet që po ndonë qeveria, s'ke apliku kur ma herët prej pandemisë e këndeja? Kur ma herët, jo. Ka apliku asë njerë? Asë njerë s'kam apliku. A dhe me përdorë ose atë parohë? Jo, jo nuk ti. E dikush pej familjes t'ju, ja, ka përdorë? Po, se ka përdorë, s'ke na pas nevoj, s'ke na nëzirë asë një dokument. A ke apliku për subvencionim të rrimës elektrike që t'ko? Jo, jo s'kam apliku. Falojo, s'ke na rritë me morë, s'jem të morë, nuk e ti. Se me informou.